Për vite me radhë, unë kam qenë zëri lexues i reklamave Dormeo. Ndërsa sot, dua t'ju tregoj se Dormeo është pjesë e rëndësishme e ditës sime. Si moderatore, më duhet të jem gjithmonë në formën time më të mirë. Më duhet energjia dhe qetësia, përqendrimi dhe relaksi. Dhe për këtë e kam një sekret, një gjumë cilësor. Këtë mbështetje më ofron dysheku iMemory S Plus prej një kohe të gjatë. Falë tij, zgjohem plot energji për të nisur një ditë sa më produktive. Gjumi më bën më kreative dhe kreativiteti shprehet në gjithçka që unë bëj, edhe në ëmbëlsirat e mia të preferuara. Dhe e dini çfarë më pëlqen më shumë? Shtresa antibakteriale. Më mbron nga pluhuri dhe nga bakteret. Kështu gjumi im është i qetë dhe lëkura ime është e freskët çdo mëngjes. Nuk është vetëm rehatia, por është edhe mbështetja. Dysheku iMemory S Plus ka tre pozicione të personalizuara fortësie. Kështu, mbështetet mirë shtylla kurrizore por edhe muskujt e mi relaksohen pavarësisht pozicionit të gjumit. Dhe falë kësaj mbështetje të përkryer, unë e nis ditën pa dhimbje dhe me shumë energji. Dhe a e dini çfarë më bën të ndihem më mirë? Kur e di se dita ime ka filluar dhe ka përfunduar me një dyshek të tillë. Për një gjumë më cilësor, për një ditë më të mirë. Zgjidhni edhe ju dyshekun iMemory S Plus, sepse një gjumë i mirë është fillimi i gjithçkaje të bukur. Thënë mes nesh, nxitoni, sasitë janë në mbarim. Porosisni tani dyshekun Dormeo iMemory S Plus me 8 mënyra kombinimi në një dyshek të vetëm, me cilësi konkurruese dhe 15 vite garanci, kësaj here edhe me një ofertë të papërsëritshme, me plot 30% kursim, një telefonatë larg dhe bëhet i juaj, duke nisur nga 34.290 lek. Në katalog kemi disa përmasa të ndryshme. Nxitoni, pasi këto janë sasitë e fundit.